Jo, Rembeli është shumë i mirë. Ka, është material shumë i mirë, domethënë. Është shumë i mirë se tregon ato jam te syri, e di që jam te goja ujkut, absolutisht jo. Jo, thash se nuk e di që ti ke syri. Ke ide apo ke bashkimon? Është shumë mirë për materialin Rembeli se ndonjëherë kur ka ato që tregon ato histori dhe qeshin gjithë. Kujton hera mpar ku qëllova stand-upin që qeshin halat me zorë që ndihesha unë më mirë. Kur tregon Rion Velia histori. Prandaj më kujton veten ku fillova të bëja stand-up.